Me antarësimin e Bashkimit Evropian na hapen dyert e tregut me mbi 500 milion konsumator potencial. Kubujt nga Maqedonia e Veriut mund t'i ofrojnë dhe plasojnë produktet e tyre, thon nga LSDM-ja. Sipas tyre, vendi ynë i pari në rajon nisi programin i parë 3, kurse buxheti është rritur për 62%, që sipas socialdemokratëve bëhet fjalë për 120 milion euro mjete të pakthyeshme europiane për buqësinë. Evropskata Unia prekumerkite od IPART 3 programata do sega. Bashkimi Europian për mes masave IPART 3 deri tani ka ndarë 217 milion euro mbështetje të drejt për drejt për prodhuesit bujqësor. Me hyrin e Maqedonisë në Bashkimin Europian si pas përvojove të deri tanishme, këto mjete evropiane rriten për 10 deri në 11 herë. Sporet do segashnit e iskustva. Lidhur me situatën ekonomike në vend, ndryshe mendojnë nga vëmërët o pëmneja. Si pas tyre, në Maqedoni përfitohet në kuris të qytetarve, kurse qeveria s'ka asnjë plan për të parandaluar apo amortizuar rritjen e çmimeve. Ekonomski kolaps, visoka inflacija i porast në cenite e politikata koja ja vodat SDS i Duj. Kolaps ekonomik, inflacion të lartë dhe rritje të çmimeve është politika që zhvillohet nga LSDM dhe BDI. Sot fajtor janë tregtarët, paraprakisht ishin prodhuesit, një kohë akuzonin qytetarët se krijojnë panik. Sot, kur situata ekonomike tregon se çmimet ngriten artificialisht, sërish mungon roli i shtetit që duhet të ndalojë shokun e çmimeve. LSDM dhe BDI përfitojnë dhe pasurojnë, kurse çmimin e paguajnë qytetarët. Andaj nga vëmërët dhe pëmëne, thonë se për një të ardhme më të mirë dhe për ndryshime, dalja e vetme janë zgjedhjet e parakoshme.